Gjamardani via via, o është Kosova, o është Shqipnia. Dhe si zemër qifte lia, o sa e madhe, o është Shqipnia. Me rastin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, kemi përgatitur një mozaik artistik për të shprehur nderimet tona ndaj kësaj feste të madhe. Qelim si para në veprimtarive javore, ashtu si qele dasma një javë përpara, sepse Shqipëria jonë e dashur kurorëzohet 100 vjet shtet. 100 vjet mund, djerës, gjak i sakrifica, vendosur si burg të çmuar të kësaj kurore në të 100 vit. Lufta, trimëria, besa, gjuha, traditat, zakonet, vënd të qëndroj patundur buzat Adriatikut Kartërosh, ky vënd i vogël, por me histori të madhe. Qysh gjysmë shekulli më parë, rinjtë tanë parashikuan dramën e sortimit të Shqipërisë dhe u ngritën në këmbë e dhanë alarmi për t'i dalë përpara katastrofës. Të tilla ishin thirrjet e Vaso Pashës në poezinë O më Shqipëri, poezia e Gjergj Fishtës, Gjuha jonë, poezia e Midës, Liria, dhe duke kaluar mes luftrash e përpjekjesh, shqiptarët ashtu si Feniksi fluturuan përsëri. Dhe tani e hapi programin me poezinë O më Shqipëri, të recituar nga nxënësja e Vanti Suli. Le ta ndjekë. O më Shqipëni, e mjera Shqipëni, kush të ka shqip me kryen një, ti ke paske një zonjë ram, burrat e dheu të thirrni nam. Ke pas shumë të mira e begatit, me vajzat bukra e me djem të ri, qa e vend shumara e bashtina, me armë bardha e me pushkitina, me burra trima e me grat lira, ti ndërshoqet ke ken maj mira. Kur kriste pushka, si me shkrep moti, zogu i shqiptarit gjithmoni zoti. Ka kenë për luft, e në luft ka dekun, e dhun prapa kur si ka metun. Kur ka lidh besën buri Shqipnis, i ka shti dridhëm gjithru me list. Nër luftat repta gjithmon ka ra, me faqet bardh, gjithmon ashda. Po sot Shqipni, pa më thua si je, po si kulisit rëzue për dhe. Shkon bota si prije me kam qkel, e një fjallë ta më laskus ta fle. Si man me bojë, si fush me luje, kej pas kën veshur, sot je me truje. E së kam bet, as buk, as mish, as jarë nër votër, as drit, as pish, as jak nër faqe, as nder ndër shoh, por a shrëzue pa mund tro. E kujti bazemra me lan me tek, këtë farë trimneshe që sot ashmek, këtë nam të dashtun, a do t'alam, që njëri u hujta shkel me kam? Nuk këtë maras kurse do, këtë faqet zez, gjithkun e dro. Para se t'hupet që Shqipnia, me push ndor ledes trimnia, qoni shqiptar prej gjumi qoni, gjithë si vlazën një besë shtëngoni, e mos shikoni kisha e gjamia, feja shqiptarit a shqiptaria, që shprej t'i varit derin prevez, që lëshon djeli vap e rez. Ashto ka jonë, prindrit na i kan lanë, kush mos na i prek se i desim të tanë. Në programin me eser, kam themelet e ky gur, jam shqiptare s'luaj kur, të përgatitur nga nxënësja Antonela Simaku. Le ta ndjekë. Kam themelet e ky gur, jam shqiptar e s'luaj kur. Më dhej quhet toka, ku m'ka rënë koka, ku kam dashur më me atë, ku më njeh ky gur i thatë. Asat forta e dhithëruese, vin vargjet e qajupit të kumë. E plot vargje pa fund kushtuar kësaj toke të përgjakur e të cënuar prej shekush. Kjo tokë që rriti triva, të cilat i kujton bota që nga koha e Skënderbeut, e që atëherë shqiptari plot luftëra do të kalonte, duke lënë prapa një vit të ndritshme, plot krenari, guxim, vendosmëri. O, nëna ime,
më lindë të këtruall, të ky vend petritash e më bën të lotoj nga mëllëngjimi. Ky adhem bushë plot dhembje, dhe këto bim bushën plot madhe dashuri për të. Më kalojnë para syve si vetëtim trimat të Skënderbeut, të bashkuar, e pa llogaritur jetën e tyre, luftuar për vishtet e këtij vendi, luftëtarët e të gjitha kohërave më ende në përmendje duke vdekur me flamurin kuqezim në gjoks. I madhi Ismail Qemali i dha këtij vendi emrin që meritonte, Shqipëri, o Shqipe, që s'njeh gjë tjetër veç lirisë. Ti endesh hapësirës qiellore, e s'duron dot robëri. Ti këtë fjalë se nje, fluturimi yt është i lirë, sytë e tu të mpret, thetrat e tua të mpreta për gjatë. Foleja jote është e sigurt në maj të malit, me zgurave dhe shkrepave, aty ku askush s'mund të të gjejë. E ti lje në shpirtin tim, Shqipëria ime. Adheui, dirit e bitë të fort, bitë të cilët të mbajtën mbi supe, të ruajtën, të deshën, vdiqën dhe u varosën në zemrën tënde për ty. Armiq që donin të të coptonin, të të diqnin, të të shduknin. Por ja, ti e sot e matërishme para nesh, sepse ne jemi bitë të Shqipes, bitë të Shqipërisë, e në deje tona rreth gjak i pastër shqiptari, ndaj plot krenari them që ti kur s'do të vdesësh, kur ti s'do të shdukesh, kur asnjëherë s'do të rësh se qenduri nëna jonë. Ne bitë e Shqipes, ne bitë e tu, lindëm, u ritëm e do të vdesim shqiptar. Te ky vend do të themi amanetet e fundit, te ty do të lindin filizat të rinj, që ti të lërzosh e të begatohesh. Kur kush dhe asnjë s'do të vë dorë mbi madhështinë tënde, se atëherë ne bitë e Shqipes, ne bitë e tu do të krijojmë mbrojtjen tënde të papërshkueshme, që ti të mos cënohesh kur. Ne jemi shqiptarë dhe Shqipëria adheujën. Kështu ka qenë, është dhe do t'jetë në jetë të jetëve. Çdo copë e tokës sonë, çdo gur, çdo krahin, ka historinë e saj, ka krenarinë e saj. Nga kjo tokë rritet historia jonë, jeta jonë, e ardhmja jonë. Unë si bie këtij vendi puth damarët e tokës sate Shqipëria ime. Mbaj mbi krye shqiponjën dy krenare, e thras fuqishëm, pa frikë, pa drojë. Unë jam shqiptare, unë flas shqip. Unë jam një gur i themelit tënd e qëndroj e patundur që ti kur të mos biesh dhe emri yt të jetojë ndër shekuj. Radhën e ka poezia lirik të recituar nga Rita Kaja dhe më pas poezia Gjua Shqipe nga Antonella Simaku. Le t'i ndjekim. Liria, o Shqype, o zojsht e maleve kallzonin, ashtë ndrin reze lirie mbi atë maj, mbi pjesht e pisu në ndëro kraje, ku din kura e gjëmon për manshën kroni. A kini ndijen do kund ka fluturimi, në përshkrepa më ushtu e kanga e saj. A kini ndijen një kam pa travaja, o Shqype, o zojsht e maleve kallzoni. Lirim, lirim, për te që kama cia, a ka lirim ky dhesh në shkil kama, a veç mirim e mblonan e mba robnia. Fluturo Shqype, fluturo ka qilet lama, si u ju malet për rreth që ka shqipnia, e vështroj kujdeni rimit tama. Por si kanga e zogut verës, që vallëzon vlerim të prillit, por si ambli fladjerës, që lmon gjide drandofilit. Por si pala e bregutetit, por si gjamat fesqetare, por si oshtima një tërmeti, njashtu ashtu ajo shqiptare. Pra më kunja i birë shqiptari, që gëgjut perënis, trashgjim që na i laj pari, trashgjim si alea i fëmis. E ati ju thaf po goja, që për buskët gjuhë hynore, e në gjutë huj kur sash nevoja, flet e të vetë e lejnë mazdore. Nër që Shqype bota mbarë, ka me u njofë se të shpis ju kimi, ka me u njofë ju për shqiptarë, tri manzasi kurse jini, prandej ne doni fisin, mali, pregu dhe malsia, prej një goje sot broristi, me gjut veten, rov Shqipnia.
Nga Bora Mbullolli dhe më pas poezinë dhe Feniksi përsëri fluturojnë nga Juna Mërhore. Ta ndjekë. Kam themelit e këgur, jam shqiptar e s'luaj por. Më mëllet, sa bukur, sa ambër, sa me dashuri, dhe kjo fjalë nga zemra ime, në këtë ditë lindje të 100 të ti. Adheo është i shtrejta, ajo është mbjell me kostat e herojve, në shekuj dhe vaditur me gjafën luftarve të rënë në luftra të panumurta për liri e pavarësi. Më kumbojnë në zemër qindra e mira vargje të thura për Shqipërinë tonë të shtrejta, për rrugën e saj të vështira, plot sakrifica, drejtërisë e pavarësisë kombëtare. Penda e naimit, fishtës, asdremit, njëtës e lasgushët, s'pushoj së shkuar i vargje, plot dashuri, mallë dhe embje për këtë tokë të shtrejtë që quhet Shqipëri. E shqiptari është lidhur fort me këtë tokë të stërlashtë, ku çdo pëllëmb e saj flet për një betejë apo një heroizëm. Çdo pëllëmb e saj është në çez me gjaku, një përmendare heroizmi. Dhe unë e lidhur dhe e rritur në këtë troje, e më kuar që në vogëllim bashkë me qumshin e nënës për dashurinë për Adheon, e ndjej me gjithë forcën e shpirtit, se jam e lidhur fort pa çdo gure gërçit të kësaj Shqipërie, që dhe pak jam hyrë në 100 vitorin e pavarësisë së saj. E kush është Adheo për mua e bashkëmoshatarët e mi? Adheo është gjithë toka e shqiptarëve brenda jashtë vendit. Për te i deteve, kudo ka shqiptare, e kuptitet gjua e bukur, e plot i ingur magjik gjua shqipe. Adheo është gjaku yna, i prindërve të parëve ta. Ai gjak i derdhur mbi altarin e atetarëve për shpëtimin e tij. Është bashkimi ju të dëshira për një jetë më të mirë. Është qielli i bukur e i kaltër që mbullon Shqipërinë. Është deti i kaltër i Adriatikut dhe Jonit që me valet e tij lap brigjet e Shqipërisë. Janë malet, kodrat, fushat, pllajat, liçenet dhe lumet me ujë të pulluar. Adheo është me flamurin kuqezik, flamurin e Ismail Qemalit, që e dua maj shumë, e adhuroj maj shumë, sa japën në gjakën tonë për që nevoja, to adhuroj Shqipëria ime. Jam bia jote gjërë sa këtë zemër të pushoj së rarë, gjërë në fjerë. Dhe usurëm i Feniksin e urtë, të famët, kombët, uria, e kapën e rahën e molisën, dhe mortja për mbi qëndroj, po a i prap fluturoj. Dhe i ran Feniksi të gjorë, me gur, me plum, me zjarë, dhe qafën ja vunë me litarë. As of, as lele, as lot, të vërtetë nuk e vrini dot. Dhe ndonë Feniksin zemërbardh, me bukë, me gjellë perëndije, si preku, si erdhë për shije, i flaku të gjitha për besë, dhe qëkore së njohë me djerës. Dhe shkun Feniksin martirë në zjarë, të digjet thanë, të humbas, po hiri qi përvëlloj, dhe vazhdën e ndritur la pas. Feniksi përsëri fluturoj. Finale e këtij mozaiku artistik do të mbyllet me një dramë të përshtatur për të luajtur në një akt nga Gjaku i Arbrit dhe Kënda e Doqinës. Interpretojnë nxënësit e klasës së 8A, përgatitur nga mësuesja e gjuhës Vera Kokoneshi dhe me ndihmën e drejtoreshës së shkollës Irena Shkodra. Gëzuar nën, gëzuar bia, këndoni ju këndoft të zëmra, nuse ju paf nëna dhe ju. Por e Katerina, E po, vajzat janë vërë për të ikur, edhe ju do ikni një ditë. Do qani dhe ju si qanë rina tani, po do të zërmi dhe ju si ajo ku t'ju pësqeshin fëmit në kraror. ua, u dashka, goqa koshë të gëzojmë edhe ne. Hajt pra vajza shkoni dhe ktheheni zëmrën rinës me gazin tuaj të qiltër. Nën, kanë ardhur shumë dasmor. Mirë se të vim birë, mjatë zëmër e verë të derdhe në këtë dasëm. Në, dasmorët ka filluar të mërziten, dhe të filloj dasma. Jo birë, komandanti më ka thënë fjallën që do më dërgoj 5 djetë në dasëm, dhe aje mban fjallën, unë e di.
Shkoni, le të gostiten dasmorët. Mirë të gjejmë nënë e madhe. Mirë se vjen, o plak i urt. Po ku ishe ti, o urtësi? Isha largë, 5 pusha, 5 male, 5 lumej. Isha në kufim arbër, ku shvillua një luftë ashpër. Po djemë të mi ku janë. 5 armë banin ata nduar. A thua gjarë për pas shpinë e helmin e vdekjes je lëshoj rrugës për në kull? Më thua jo urtësi, që dasë më ta kthejnë në gjëmë. Në fushë të betjes janë në vrarë. Gjostu i tyre i qëndisur C/C me shigjeta blu. Shondron nënë, këtë lajmë si male bajta për të thënë kulmin e gëzim të dasmës. Mos, çfarë keqësi, e mjera unë, të lutem pranë më qëndro, e më mbajnë qofë se rëzohen. O zemër, shtrëgo dhëmbët nga dhimbja, se 5 djetë të tu janë vrarë. Jo, të ndërpritë dasma, heshtu i kam. Se u vranë për shqiponja qërden duke mbrojtur, dasma le të vazhdoj, gostitin i dasmorët dhe kënga le të ushtoj. Masil në rinë në këtu, ta nisim shpejt se dasme madhe nga pret. Urdhëroni. Të pritet dhëndri. Të trashgojnë. Trashgojnë. Eja birë, eja afrohu, se ne vinë që ajmë dhëndurët kur japin një pjesë të zënë në sonë. Ne kemi zakon që të mblidhemi kokë në kokë dhe bashkë me përqafimet t'japim dhe porosit tona nusës. Zakon i bukur, jam i lumtur, i gëzuar. Po të jap një pjesë të zëmës. Cilat janë porosit e nënës? Ta duash dhe ta nderosh shërinën në birë, se nuse miqësisë është ajo. Ju dham nuse se si kur shi në kërkua. Miqësi në ardhje ka të shenjtë. Besë ndere urtësi si ëllërina për prikë, besë ndere urtësi kërkojmë nga ju. Fjallë të urta dhe me vlerë. Një dorë në shpatë e vëmë kur betohen. Ne dorë në zëmër e vëmë kur flastin dhe dëgjojmë. I çmoj dhe inderoj zakonet tuaja të vjetra. Ne imi si me ju e deshëm, taj dhe e çmoj. Ne kur e keqja nuk na erdi nga ju dhe ju kur e keqja nuk do t'ju vinë nga ne. Ja fjalla ime dhe e fisit tim. Lajmë na qonit kur t'u zërë stugia, se gjak e djerës do të derdim edhe ne për ju. Rreziku ju e, rrezik edhe për ne. Kaq kisha, ndaj tani po dal jashtë e të përskëtëlume të bukur. Bashkë përshëndetemi këtu. Të përcillet dhëndri. Ngrije kokë vi, është dita jote sot. Sot është dasma jote, po afron ora e nisjes. Mere këtë shamit e fshi lotët e mallit, se mbi vëndin tënd do vi, asgjë nuk qëndron. Eja vi, rruga është e gjatë, 9 male, 9 fusha, 9 lumej, gjitha 9 sa djemë të mi, dërsa ti e vetë me moj vi. Nëna të je për prik gjokun, kalin e shtëpis, dhe ti mbaj e pranë, e sa herë të marë mali, shiko sytë e gjokut,
e do të shikosh nënën, vëllezërit, kullën, tokën tonë, arbërim. S'po më bëjnë këmbë, po si të shkoj më nën, të më mbuloj dhe ju i huaj? Të mbaroj vi, ti do shkosh se ato për ty kanë ardhur, e pa ty ato nuk thehen. Ti e nuk se miqësis, beste miqësi falarbri ku do shkon. Mos u mërzit, Rina. Unë do sjellë sërish. Kaloj 9 fusha, 9 male, 9 lumenj, edhe nga vari preme dhe të sjellë, sërë që të ketë nevojë nëna. Për sa vjet? Për 3 vjet, moj nën. Pa të shuratën time, pa të shbekimin tim. Vi, kujtoj e tokën tonë, ku balta është më ëmbël se mjafta, pa të shbekimin e kësaj toke. Unë dua rullat e ballit tënë, dua tiktakun e zemrës tënde, por jo lotët e tu më në. Rina, ti duhet të shkosh, sepse ti e kurban në themelit e miqësisë. Të paqa vëlla, Ngrije kokën bi, ti e nusë miqësisë. rullat e ballit tënë do të më kujtojnë tokën tonë, pinjet e tu do të më kujtojnë borën tonë. Edhe ti do vish në gëzimet tona. Ne do të presim Rin, rrugë të mbarë. Ta shiko. Mos u mërzit, Rin. Po të presim Rin, qafshe lumte. Të përcillet vajza. Më pusni 5 vëllezëri. Gëzuar! Ju djem, plakur do kanë këtu ju dua. Po më qajtë zemra. Që kjo më ndzyrë? Fatizim buloj shtëpin tonë. Me vajz e pa vajz. Me nënt djem e pa djem. Folu ti o urtësi, se unë nuk flasë do të mënë. Dëgjoni bi, dërsa ju bëni dasëm, armiku sulvoj arbërim, dhe u vrap 5 vëllezër. Mos! Mos! Oj mirë ju për 5 vëllezërit. Gjak për gjak e dhëm për dhëm. Bekimin tëmë, moj nën. Shko birë, e meru haku vëllezërve, pa në shbekimin e kësaj toke. Edhe Konstantini, së bashku me 3 vëllezërit e tjerë, u vranë në luftë. Dhe nëna mbeti krejtësisht e vetme. Shikojnë ato pas 3 vjetësh. Sot, mbushën 3 vjetë nga vdekja e Konstantinit. S'mbetet veç mallkimi. Po Konstantini ka vdekur, moj nën. Besa është gjërë, mbi dhe e në dhe. Po s'te mbajtje mi që shokë në ke. Ta përlye në emrin në qdo anë. Qumshti ta malkon në zezna në. Konstantin të ardhë të gjëma, martove rinë larkë mërguar në të male kaptuar. Kush Jam Rina e vetme. Ky zë më duket i njohur. Ky zë shtimi, hapeni derën. Nëna ime, Rim. Me koja erdhe ti, më Rim? unë aqë me Konstantin. Konstantin mojtarë të gjëma, Konstantin i vdekur që bën 3 vjetë pa tretur. Ç'ke më në? Pse më vështron kështu? Akoma e mban në ri Konstantin që martoj larg? A e mbajti besën më në? Sot u mbushën plot 3 vjetë. O, mos qoftë nëna, duroj edhe këtë provë. Ja, që kam betur nga vlezërit e tu.
Më qërofshin sytë e ba, që dua unë jetur pa vëllezrit e mi. Malli për ju, më coktoj zemë, larg nga toka e larg nga gjua, mora në gjinë ngrohtësinë e syve tuaj. Dora juaj zbrazëti e ngrohtë, ju më mbajtu gjatë. Në ëndër jam, apo në zhjë, zjuar jam apo në ëndër, më mbaj më nënë se po të shmendëm, po i të shmendur nuk jam, se Konstantini më solli. Nën, si ndodhi më nën? Mbaje vete, bi. Në luftu vran ditën që ti u niste, u vran duke luftuar për arbëri. Zemra po më resi lodë lufte. Po me ka erdhe ti më rinë. Konstantini më solli. Ti s'ti e mirë, flet në plafi, e ke nga lodhja dhe rruga i qatë më bi. Konstantini më solli, të betosh. Mos e përmand emrin e ti, s'është mirë për të. Konstantini i vdekur të zbën 3 vjetë pa tretur. Konstantini më solli, të betohe më nën. Ja dhe kjo pelerim. Është e tia, nuk e nje robën e djalit tënë? Tja qepe, unë ja që ndisa me shqipon. Është e shyrë e pyrosur, fund dhe maj e gjakosur. Ja dhe gjurmët e luftimit. Edhe fytyrën e kishte të zbejt e të gjakosur. E unë e pyeta për këtë. A i më tha, motër zë është era që të mjergullon shikimin dhe dorën e drejton të drejt arbërisë. Mirë se të gjej më nënë e madhe. Mirë se vjetë o plak i urë. Pas të ardhë më mija, u ke thënë të gjithve se të sojë Konstantini vdekur. As plaku urë si më besoka. Ta nisë për më besohet edhe mua, që në kam qmendur. Unë të besoj. Më beson? Të besoj. Shtyhet besa edhe. Besa o mbajtë sepse besuam. O, nën e madhe, Konstantini u këthyë. Konstantini, nën! Mirë se të gjej o nënë e madhe. Mirë se vjen më birë. Të puzdorë në plak i urë. Gjallë qenke, Po më në, gjallë jam. e mbajt e besën. Besën e shqiptarit nuk e tret as dhejë. Gjaku i arbrit, kur nuk shuhet. Të hapen portat, të bie lodrat, të mbliden të gjithë të festojnë. U këthyë jeta në këtë ku, Konstantini u këthyë. Të hapen portat, të bie lodrat, të